Vieni, shock. No, poi bici 30, eh? Non mi sa? Po. Poi ne è shock, per esempio, e me non ne faccio sapere. Tenere zitto, quasi in cuore. Secondo. Zitto! Non è con zone nelle oies. Ah, po. Se sciocchi. E naturalmente me altine? Aber mit dem Brücke. Ich habe natürlich Free Fire. Ah, ich kann mich nicht mehr mit dem Brücke. Ich habe mich direkt. Hey. Ich habe mich nicht mehr mit dem Brücke. Du bist nicht mehr mit dem Brücke. Ich habe mich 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 nicht Deci și la șvete barta? Poate și tu. Po, po, po. Parașutii. Că cu ești tu? Pa, pa, pa. După să-mi răi, a? Cu ce ești, mă? Și tu și tu, da? Po. Nu te-a să pășcă genul ăia tu? Yo, yo. Yo, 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 yo. El mejor le venés un cachito, no una. Al muga. Para eso llegué, para que apetece en felín con jazz. A ser mor se apen. No para que esto se me mores. A cómo quita. Po. Burst. Chomp level 3. A GD de cuchar. Una. Ay, pues que te hagas pedido. Unë unë shë e mura të të person. A ka pitore sot? Në shë. Kismet. A, shes. Kako kohë që s'këm qipë dhe një të bëha. I need for a backpack. Që e zanë food. Unë kam një trash, po më s'pash. E gjitha një motor. Ku qe? Po. Qërë këte unë e keni një backpack level 2? Këte, u këte 200 metra lërgë. Ma motor vëllë shpetë. A dhe një vest level 2 Level 2 Level 2 shumë do këtë tonë Shke që ati të që kesh për e të që shumë A të këmë këmë të shumë Famas, a dush A dush i backpack Famas, a dush Famas Këta që ishtu, ha? Po Që të gjerë mund e ki famas Backpack level 2, yeeej A di shë gjitha? Ha. Jo, së mund duhet famos. Pse? Ne kam stanë. Jem for. A të shu ki backpack level dish? Në vi që pëjtë se më duhet. Se më të gjithë kërka, vi shkëta ma qatë ma qatë. Bum, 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 bum. Go shore. He? He? Ma të shumë bërë? Qo të ndurë? Ma të isha gjitha? Ku me të më motore? Ma sa më palidhe s'kom gjithë kura. A më shumë gjithë? E, që tukin më të radioj? Lëndër, këta i sujtë ku të më shashë mua? Këtë ishë pa vishë? Parë sa më pa mua. Pëjtë po vitë e dyve. Bosh këtë gjitha? E, no, s'kom të më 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 të Backpacky. Shvall t'i gjithë. Ajde t'ka. Ajde t'a une. A t'provoj me t'ka. Shkoma kësën. Qërë gjumë? Qëshine. Jo, ka thonë aty i shkonë si kërën qanë të t'adi. Prejt, më s'lëvej t'ane. A më bruna? Ti së më roke që mu më do këtë.
Ku këtë që e bëk pek, auto. Drejt. A hitë që pisa ma? Jo. Vesë vetë ka, kujt. Vest. Pas në në ndysh. E, më shkun vratë. Ku këtë që e bëk pek i. Hajde. Qërë që të kutë e murë të ki. Më së përgjësh. Saro, okej. Okay. Që pëm duke të mërë në të din jam? Që kjo level 1? Që? Level 2. Ka majke, ka canë. Qysh? Që më pali ju e? A po, po më i këta majke. A du shtim e vështi një? Jo, a që je. Po më shme po në i sa ma. E ke mo? Qa, pëshë që pëtë këtë? Pëjt, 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 pëjt. Hello, hello. Pare su i metro këtë atje. Jo, së pëjt. Bon. Hop, dush. Qëta prapa? A pëjt dush. Maje, maje. Haj. Duzë. Opa. A mu shë pëjtja? O, me pesha baseball, dhe kim shumë. Unë, edhe unë e pes plume. O, dojës pëshik në sandë, këtë sandë. Jo, për. Shumë pa, për ta në zënë këtë komplet pomin. Marë një eka. Për bësh këtë konë. Për më do këtë për mbroj ka ma shumë, a? Të që ja? Të mbrojnë. Ej, kërkusha. Njëqë. Ka me të dhej. Ha! Brothers. Shka brothers? A ti e gjitha? Ku e? Hajde fshej pëm dash. Alo. Alo. Ullu. Unë jem nësi. Aha, që pëm të i kaldia. E të ikum. A mu shumë la. Qo që shme është. Alo. Alo, vite. Në e në vetëm dy që po vetë, së më gjësish. Pali dhe me shku këto në lojë me këtë sanë. Po hajtë për marëm se... Jo, zë shumë. Edhe dhe pak e më tonë të një e kumë. E për një me për të zënë po, me në antë qyshë. Po dhe? Së më përshuvish. Ta që këshku ishte po, zë përshuvi sa me që këtë sanë në kuqë. Që dhe ku ka një drop, krejt drejt? Po e pash. Qo motore keve që... Po, se shkon motor. I shkon një që se sanë. Ama ajo e pa prejkin, që edhe me kolt. Bu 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 bu. Ko i të shku o ku që najna? E këtë i të ronë, e këtë i të ronë. Që një kërë, apo e cëm? A e të merë. O, kjo e ka një një vëzët. Gjohan, të rëvazë shko, që, Fred, Fred, që. Po vjen. Opa, hajtë. Hajtë. Fred. A, me ta. Kipën? Fred, ispar. Hajtë. Jasë, më një mërë. Thajtë në samë smërë. Në që që pëtë këtë përpara? Pëjtë gradi. Burë e gru, të martunën. Opa, ku përshkojnë? O, e dushme në rajtë që të përsanë. Cëllët? Që farë helmet e ki? Level 2 ani? Jo, vetëm ti nëjtë këto është që kemë marrë damage. Po këshurë të shëshurë, vi shërë. Panzer. E që i pëtë vest level 3. A. E kom. Gjep gjë verë. Prit. Helmet level 1 kom. Prit nalë, prit. Aj, tesë, stop. Hajde mërë më. E pas ku me metë pa kill, sa vetëm 8 veta jona. Për me a. E jelë. Se është pëshoa? E tu në kërra dhe shtetë vita gjo. Vi, hajtë hecë. O, hecë! Shë ke morë më ti? Fritik.
klip. Papat. Du sa ka dole për e të 75 km në nërë. Ika. O, më dhomë. Ki për të rrëmë. Opa. Që së më rrëmë. Me shi porë. U më shkete dru. Që këtë kërë shpet për prishka? Co dhe? A shumë të dru pe? Kuj? U, edhe një auto, ra? Ne cilë që 77 km në ojë. Ta lejt, o, që të kozit e të Amerikë. E një unën ku janë më njerë të zip. Jënë në shifë në për shpija. Asë një kilë lejt. Po bosh më kjo armë që. Pa morë të për një da përshë. Aaaa! E dishtë në ojë. E po e cëmë të tjetërën? RPG, Abdush. Që shtu aki? Abdush në të fërë. RPG? A ka? Po, Abdush. A kje? Unë e taja, po. Hajde. Po së më cërë me e këshot gani, vada. Ta shtu shtu ush. Da, që të ush? Hajde, bjema. Ha. Hajde, po qapu. Ej. Ma dhe t'lu mërë. Merë. Ej, që shi pëdo kërë pëjtë. A, jo ma e këmë përvu e. Sa shpa shë forta? E që ti ku ka një drop. Edhe kjone. Ku janë njerës paska? A 6 veta. Që kur avë një drop. A i ti shkelim. Ku janë ma? Që në janë drejt. Ku për kohë. Në nësë pëshat. Që një ka vetë. Opa, që dhe një. O, ku shë ka lejtë. A, po më një mojë shpa? A, ki te kreta? A, po më një mojë shpa, gjallë e më lakë. A, jetë une? Jem të arë. Shërë të buë. Tu më shë jetë, së s'ka mëjtë. Naj, naj urtë. A, shefë shpetë. A, dy vetë ajë. Një një shëtë jemë fundë. Po e të ishtë mundë, nga banë. Mita. O, që këtë kukë? Ku është? Që vejta? Në alë ti për përpërën me gjurë. A Mita? Dova? Gjy! Mita! Gruda, unë vishë në gjellë. Që jemi? Që jemi? Mita, unë e rrë.